shëndete dhe Bosha lumja jaj Që mosh në mërgim Kur se m'ka shku me nja Se m'ka një gagim Kush është në kurbet Ata kush e pin Një shë boj pak pare Se më u kryë në shpi Muni dhe ta kati Një kam lën vend huj Lashëm fryt e shpia Më zgoj dy gjakuj Kuk ashtru me o knas, më zme u bora hat Kuk vetim ish kon, e me të bo pelsiri Me ti rrushet nirvat, e me të bo gjys njeri Kush ashtë në kurbet, atuj kush e pin Gjishe boj pak pore, se më kthyje shpi Muni nërë të kati, njoj kam lënë dhe dhuj Në shëmë fytë e shpia, në mëj dhjë në dhuj Hajde, kujatëm.